Ja thaja, ja i zëtë Me që dhe edhe është hajt. Mos ta qerasim, pse mos ta qerasim, po mamë një wesh. O, wait, wait, s'ka maru, s'ka maru, o Big Mama, o Big Mama. Gjishtë në lëpi. Mm, Hamam e ke që do. Hamam e vetë. Shumë mirë. Ja, nice. Kush mendon Big Mama që janë finalist? Unë. Po mirë, në rregull, unë në rregull je, po si mas. Hajde. Dy, unë, ti, Eriku, Andrea. Sa vetë janë se ti? Gjashtë. Sa u bën dhe shtatë? Katër. Erandi dhe Mes Linara së dhe Pse ke thënë tjetër gjënë s'ka thënë? Ti liku ma? Hmm? Me dëgjova kur thash unë? Që po Jo. thotë ti? Unë thashë na unë, Erandi, Këtë që e thash unë? Jo, ti, jo, kam thënë unë atë para. Po nejse, ku po Unë di se Riku- të thonë? Unë Riku Andrea, Big Mama, Erandi, futa dhe Ester. Mm. A kupton? Futa dhe Ester te finalistët. Mendoj që janë gjashtë finalistët. Ne na del besoj, ë, nëse s- këtë javë është e zonë rradha është Elinora. Domethënë, Javën tjetër del se ka dhënë informacion nga jashtë, javë është informacion nga jashtë është është me penalitet apo jo? Me penalitet me përjashtim apo jo? Si. Kur jep informacione nga jashtë. Si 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 funksionon kjo për mua? Në kur jep informacione nga jashtë, ëh? Si? Ua, ça ka bo ai për paliçetat pa lidhje. Ai as nuk punoi fare aty te stalla. Shko, isha te stalla isha Kush ka unë. bërë për paliçetat? Te e ba ata fillojnë në atë po. Rrobat të qerë se ça Kot thoshin mbi pa kot, lidhje. kot. Njerëz kot. Kot, ça të bëjmë naj muhabet, hajt bëjmë muhabet paliçetash, po hiko lale. Po kanë nisë muhabet portat, muhabet paliçetat. Muhabet... Da, po dje, dje nuk e di më. Ba me dalë prime ajo nuk e di më se çfarë. Po ça Sa- sa thua mos niveli e Do nuk dalë vetë të t'ja budalli, do Ça dalë po thua, po thoshte dje kujdes mikrofoni 700 herë. Ai nuk del muhabeti... Po. Ça është kot, Dal. e do dalë ky muhabeti... Do diskutojmë... Le e më se turpi botës. Turpi botës për këtë i vje zërë kësaj më Nuk është e keni po me gjithë punë. sa e di. O të shfetu, o Big Mama. Nëse be burr si isha aty. Edhe krejt të thon po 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 erdhi. E pyetëm këtë, kjo tha po po ekzagjeron. Më thash po thash kanë lojrat e veta. Dale Po, di unë tha, pastaj Rama si zgjidhim. lojrat e veta. Po lojrat e veta. Kaq. Ke ba se vetë. A bëj, e bëj Po po thash, se unë të po po e kom pa edhe. Ë? Kom pa edhe kështu të bë këtë ditë. Ajo është e djelin Randi. atë se Nëse haje e, splashin, E e ka çelot. ne çadrin. Thash edhe të Më falni se. Si ja bë të gania. Më fal se që do, bë fëmijë. Na falni. O, kur e kujtoj dako, po numri shumë e fort. Nuri e zemrën. Ti e ke nxjerr numrin, ti. Unë unë krejt bi kisha nxjerr, unë isha kon. Ti e ke nxjerr numrin. Imagjino dako çfarë njerëz që kanë qenë marrë merita, me dhënë merita kot pa merituar. Ulla. S'më themi për asnjë që kena nxjerr, apo do të kanë nxjerrë ndal vetë. Po s'ky çka të nxjerr. Po asnjë zezë. I thash, falat bën lojtar të fortë, tash bën me dalën vetë. Bën lojtar të fortë ty? Jo, kam po një ma pa, po, po, mirë, po, se lojtar i fortë. Nëse ti shpreson që në në rast se nëse ti shpreson që në rast se dal në dorë dhe Andrea atëherë ja që do sa s'ke ide. Na vëdën. Qa bon këtë për shembull? Fillon ja, javën që kaloi, fillon të balojnë me njëri tjetrin, debate me njëri tjetrin, apo? Ah, ik më baca se unë kështu më s'është, ë, Kur e puna të dje? Andrea, kur e puna të dje, filloi të e mbrojt. Ylli me Ti nuk la gjë pa Po thënë. vlla, janë duke bërë Jo, plan. nëse konsiderimi si isha të bërë muhabet mbylli, mbylli me asë shë. Ylli me çukë shtëpia, po ma prish, ma, ma ka prek këtë planin, ma ka prishë kjo motra jonë. Nuk u shpull gojës. Këta janë grupi teoria, apo të me çdo sfidë mjafton ti marrësh skuadër. Nëse do më nxjerr nominim, mjafton ti marrësh skuadër, se këta janë grupi teori, nuk janë për praktikë fare. Po që janë këto lojra teorike fitoj këto. Për për besë. Lojra praktike s'janë kërkun. Imagjino ti ishte Esteri e, bam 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 bam, ju ju kishte maru, kishte kishte filluar rradha jote. Po. E randi pa maru akoma. A kupton? Po. Një strategji fort. Se jam plus. Jam gjakftohtë edhe jam gjezuar. Pa disa kështu do do më javë më kjo. Me këtë. Sot të shoh se unë është dal vetë. Po, e kam bë me Koshiet. Me koshiet të plotë. Se erdhi Randi që ku erdhi, domethënë si ishte besim fare se do fiton, që ku erdhi mos i zgjidhëm. Randi tha, më do tha, me këtë zgjidhje tha mos ke mos ke llogarit që do do humbësh. Do thonë që mos mos e bërë, mos mos, mos e ke bërë për me lanë lojën. A erdhi që në fillim sa pa pa nis loja. Po, po, pa nis. Rëndëm. Se me pa lanë ju, përse do kështë darë njani për ty. Kot, kot se dzorën, po të janë të dalën. Se ideja është për të që kena të sigurt, unë është me nxjerr të që dyshojnë. Jo po e më bje, jo po. Kush jam e po shumë. Si thoti? Mm. Si thot? Se unë unë tani du vetëm me menime të forta, dhe, që mos rikot. Shumë kështu është sot kush mund dalim. Ëh, mund befasohen, apo çfarë të me Ronin si u befason. Ishin 6 vetë, sa vetë ishin me Ronin, se mbaj me. 6 e 7. Që po. as që i pritshim aty Ronin, a doli Roni. Unë po do thonë natë parë. Ha? Natë parë e kam thonë. Roni? Ja. Për punë të Ronin. Krejt mund të jetë e kundërta. Kena hangër karrot, kena të hangër karrot, më. Unë tregoj drejtën prap, se prap nuk do dalë Elina. Nuk do, as unë nuk du, për, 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 për sy të Se është personazh, është karakter. I duhet, i duhet, po, është ma prishi, ma prishi lojë kjo mi. E, e, si thënë? Zhula që ma prishi lojë, unë doja atë. Ha? Doja yllin, pa ta kisha fut 5 çuna aty. Nxirrsha njërin sigur, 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 sigur. Tani do më vinte shumë keq nëse do të lënë lojën. Për besë. E ti ke lojën tënde, unë kam lojën time. I thu ma prishi kjo. Unë e kam për tjetër kënd, për shembull. Po po, po ti pa tjetër kënd do kishe zgjedh tjetër kënd. Për me për me pasë tjetër jo, kënd. Jo, jam krejt në rregull. Je, kjo ka e ka pas. Një një pe dy vetë nxjerrte. Po po si të lë. Ha? Jo, një nëse do kishe llogarit njërin për dy vetë zgjidhte. Po nga sot e pak ka dur, se fillon të kap ngërç, a kupton? Se kur je aty figurë të kap ngërçi. Jo, një nga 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 grupi jot që ke zgjedhur ti dhe dy kisha nga unë, nga grupi im. Kështu që unë si të dilje ti, pra të fitoje ti, si të fitoja unë, unë prapë i kisha brenda, këta që nuk i du. Kështu që shumë në rregull jam edhe me grupin tënd edhe me Ja, ti ti do të doje të kishe yllin e kuptoj. Si unë do të kisha të sigurt, atë që ta çoj në shtëpi. Na shifte nga Peja. Okej. Sa e për shembull është panik. Mm. A ja panik da, po e në rast se ke plan me fituar bën më humb. A të shtë fëndoj e rrinte... E i të kot, më shifte mu, të më shku. Unë i thëm, o, këthe, o, gjine, a, este, ka, o, este. Ja, mbushën edhe këtë, je, este. Este, unë, o, hajvan, këthe, o, këthe. O, që a gjë, të motiv. Shifsha më më shtohe me i. Nga me rëndë. Po hamran, po këta va kokën për një çast, apo thonë? Me po, kur bëj me, ta shkoj davlla se më kishte çuar për pjesët. E Randi më me. Unë kënaq. Ai personazh edhe më pëlqen. Unë do Randi. Më bën qeshi shumë. Personazh. A e di kur bën qeshi, kur nuk bën humor, kur është me nerva. Po. Kur kur s'pin kafe, kur është te fakiri, edhe sa nuk fol, ti nuk e din. E di, më di, di. Kur i kom thonë, më thashë, Rand, tash vdes dhe unë ke fakiri, tash kur jeti me në mes të kam. Ti qesh me vujaj, vajtjet e mia. S'kem. Kam nevojë për votë e juve. Kam atë djali. Një kërë në Kosovë. Kam nevojë për votë e juve. Edhe kishte filluar të ma merë, po. Kishte dalë njëri, kishte marrë dy vezë. A do kam nevojë për votë e juve. Ja ku janë votë e mie. Votë e juve. Për njëri të ne. Fabrik. Hmm? Fabrik vezëve, edhe ju kanë së pula. E më dul lajme, më së të dul ta, sërish populli do t'i hanë vezët. Se dhe e kështë ndo. Sërish do t'i hani vezët e... Vezët e peshkut. Ja, në e kofsh peshku, se mirë. S'ke që më të mirë. Kam qenë në Itali. Po që të... Di kofsho, kof, kofsho di pesce. Di pesce, di Oh, di puka. pesce. Pesce. Mi spiace di compiere non viaggio, Tolabazzo di Svizzio. Tolabazzo, ma che è Tolabazzo? Che lingua è? Tolabazzo, Tolabazzo, una lingua di trovo trovo in Svizzio e è così. E din pikë që ju vini që nga larg? Këngët e pastra të vendit tim Me ma në zemra deri dashuri Shumë kam Pa bukur kjo. cigare. be. Se pika Pa cigare A të tepër në cigare Po, po. Për besë se dia kam të e lemë atje Po e Po qa ke ke? Po s'ka më unë Po qa? Ua, zot.